Unë i kom 8 djem, vllau nonë, i kom qitë tonë nëpër shpia. Kjo është shtëpia e vllavit të dytë, kjo është shtëpia jam. Në bardha, patikat e. A u bo gërnaq me një herë ajo? Ja, Jo bre, Ha? kur nuk Qëre bën. tash të njerëz Katër vllaznin gurbet, katër këtu, a? Katër këtu. Që ky i ka për mini vet, që ky i ka një 7-8 muaj. Të cila shtëpi ka një ose dy për vit. U hyp çmimi si i mishit, si i qumshtit. Jo një moj për qumsht në peqetyne i e zgjalla. Ekstra klasa shkon 7 cent. Gja. Jena 8 vllazën edhe mingja. Vllavit para fundit e të shtatit. Si në marigon. Shtëpia e kena marrë para gurbetit. Kejt para gurbetit, Po. a? A me të thonë plak, a mos me të thonë plak? Po që është dush thuj. Në 2023 me 18 gusht i kom qitë nëpër shpia vllaun edhe djemt. Kë kësmet e holla më shkoj, e aja ma ka ngritë tensionin që ke fjala. Përshëndetje për Kate, sot jena këtu te një fermë shumë e bukur edhe kena mu taku me dy vllazni, Haxhijën edhe Hamzën. Janë të na prit, të këshyrmi njoni pak ma në tesha treja, njoni pak ma në punës, Po, unë gjithë tesha të reja. gjithë tesha treja. Gjithë tesha të vjetra veç sot të reja. Thot, bashkë kur desh, ta? Po. Ti ke Hamza, Hamza. edhe Haxhija. Haxhija. Ti ma i vogli Haxhija, Jo, në nuk jam më i vogli, po jam i pesti. I pesti. Pej 8 vllaznive jam i pesti. A ti në midis ku ke? Kum qellu që është më korona po. Ani mirë ku ke, edhe unë i mesit jam. Apo lodhni, është po kalonin këtë katon. Mirë. Këtu jena në fshatin Plloçic. Plloçic. Plloçic e ulët. E ulët. E për mja? E për mja unë atje. Atje në altë. A qysh po kaloni, qysh po jetoni këtë katon? Mirë. Mirë. Mirë jem. Katun i vogël, po jem katun i mirë, e çoj mirë I në paqt, veti, po i paqt, doket. Po. Jem mirë. Me fermë ma shumë po mirë është ti, a? Ma shumë mirë në, edhe kë vllavë mirë dhe që tash ti, po kë i pas një 40 copa dele, I hekje. shkak i fuqisë punëtore, u duft mi hek, S'po ka fuqi punëtore. fuqi punëtore. Tash po mirë ma shumë me lopa, Tash ti me lep, ki ma, punë, ma pak punë. ki punë ka pak ma shumë, po ki punë me të, ki punë veç në mëngjes edhe në mbrëmje. Po dhe mrena, edhe a pilshoni hiq? I nshujmë ka pak, veç punë në rrezë dillit, Qa për mi rrok Mi rrok dilli pak. edhe për na duket pak më lehtë me lep, edhe E pas një Rakovicë, që Rakovica, a? Rakovic. Apo ngon? Me ngu ngën shumë mirë. E fort? E mirë. Hajde, jeni ecmi dhe poshtë e këshyrmi. E pas ka një farë veni perfekt që tu qenin. Do pula, pulat për qef, a? Për veti. Vetë sa për veti mojnë, që ka pak. A po bojnë eq? Po, tanat bojnë, shkat, me shkat mirë është bojnë. Diçka del, thuj. Pa dorë se len, po na i mojnë vetë sa për qef, këtë Sa për veti. sa për veti. Qëto, me qëto pajisje me kitë punoni, a? Me pajisje kjena këtu, mjetet e bujqësisë i kjena tanat. Po traktor më. Kem traktorin e madh, po ajo është te shtëpia se na ka vyje, kem me lugë me. A me këto e punoni tokën, a? E punojnë aty tokën. Hajde, jena e këshyrën fermën. Ka me imi e këshyrë venin? Hajde, kënena. A but ngon? Oh, më A? kanë ngu fort, më kanë ngu. Se jam më i madhi. Ti je ma i madhi, a? Ma floki, a? Ma ploki, po më kanë ngu vllaznia mirë, mirë këna ecë. Shqyqër. Sa vllazni jeni ju? Tet. Tet. Edhe mingjën e kem nonë se kur na dojnë ato me mingjën e me vllaznia me krejt për herë. Jeni do me miqën, a? po. Krejt për Migja, ma i Mingja unë 2 vjet më i mason. 2 vjet, sa ti, që ti, që ato kini me si bashkë. Që tu i pas ke do mrena, a? Po. Këta vjeta, a? Këta janë bika, një dy bika i kena që sa për veti i mojmë. Këta përmesh për veti i mon, a? Po, edhe i kem edhe një 10 copa janë jashtë, i kena qit Për, me veç me rrok rrezet e dillit e san edhe veç puna se pa kanë qef në ambient të hapun pak ma mirë. Normal. Që ta... Të mirë ko kanë, a? Ka soj kanë bo. Që ky i ka për mini vet, që ky i ka një 7-8 muaj, E ajo lopa, po ajo është më shtjerë, ajo shtuhet tash për herë të parë. Për herë të parë. Ta që tu t'je pja shifshi ajrin, a? Inshallah, veç është neta, tani tjerat vinë ka dalë. Tjera të bon. Që tu e keni venin, ven pas një boll, që... Ven kena bëll, shtollën tonë, Ko, ko, o lidh në qaj. 2015 e kena pas fitu për një farë organizatës e quajtur e Chad. Jena hi për me sojna edhe për me, si çdo fermer tjetër, Qa është? për me pos leverdi për sojna, jena hi ka dështu organizata Chad, edhe na kena bo tani me mjete financiare të unë atë Vetë e keni bo. Bravo ju kof. Qaj, Edhe o lidh, se e kem një farë, e kem një farë fobie. Ja, mërë thonë rrezik i thonë, Po se tash thua? ne dolëm. Knina e ka pas dele. Qëtu i keni majt delet, a? Po. Kënina e kena majt lehtë. Edhe perfekt, hajde dolëm, që ta ku kanë të mira, këta për veti do mi majt, a? Po, po, këta veç për veti i majna. Sa pi hanin vetë, dy? Jo, valla, s'pa kallzojnë. A? Se se cila shpi ka, ka një ose dy për veti. Se cila shpi ka një ose dy për veti. Dhe si vjetë kena pos gjithë të unat, se vjetë ma kitë me ble se s'kim taman. E, do të mi blenja vllavit. Po, po, ku ku po pak? Bërëqat verës për i vllazninjve sane, tash të në çdo lupë, nëse du me shit unë me hjek, me, me zonë me, me qitë në treg, s'kam nevojë kur me qitë se... Qa, mas pari vetë këta jeni. Vllazninja dhe kur si qes, vllazninja i blejnë. Perfekt. S'kam Edhe e dim pi kujna Edhe për sa më blejnë. shumë me pos, sa më shumë, jo veç vllazninja, po edhe krejt fshati këtu me posën e krejt i morën për meje. Shumë mirë, e dim vetë Se shimon. edhe e din qysh i moj, e di qysh e, çka ju qese, tek ju qese. Shumica ka telefonë, shka, shka s'ju qesin. Vinë shtin mall pi Serbie, shtin kahmës. Pi Brazilit pi. Në Brazilit është ajo është thoja mishi deformuar. 202 copë i kom pas kur keq në pazar s'kom qitë. Krejt mi kanë marrë të në shtëpi, mi kanë marrë gjinja. Kur në pazar s'm dal. Kur të punojsh. Gjithë këtu në në shtëpi mi E kanë pse vendosem i hekti? Po vendosa se djali më tha hajde te one që shtu, andej e kni. Në gurbet, a? Po, i hije, ka po apet ndjoku s'do me shku. Do me shku? S'do me shku. Zon me shku mo, a? Për me nejtë, jo, nështë ashtu 3 muaj shkoj, se ma mirë për të vike. Po, ka 3 muj ma mirë. Ma A, mirë. edhe që edhe këtu, me nejt si, si në vi. Edhe kejtë djali i heke tash, djalin e Nëse ki ku te në djali gurbet. hiq, po më ku te vllau. Te vllau. Më nejti ma gati vllau, shko te vllau. Po, po, dhe vllavi, vllavi i barkit. Po. Jam ka nejt pra mi mordën e. Promi ordha, promi që mordha. ato Për që shta- për shta ndjesha të reja. në bardha, Po. patikat e... A, u bo gërnaq me njëherë ajo? Ja, Jo bre. Ha? Kur nuk Qëre, bëna? tash të njerëz mund me thonë çka dush, po Ja, s'ndryshojnë. Se që gërbegjia e mërgimtorët neve na mojnë, se mos me kon këta na s'dish s'dim çka me vonë këtë. Po thua? Vallai po. Ja, unë nuk e ofendoj ata. Jo, jo, ta më Aha, puna, po diku, që kjo po, gërnaq që po. ka met pak edhe si hajgare. Ai tash. gore se Mi ngucka pak. Edhe na jena gërnjon sa dhe dë. Edhe në Kosovë ko. Qa është? A, e kem larg me shku të bikat? Jo shkojmë të lepti kena një në Livar. Hajde shkojmë i shomi. Ne më shkojmë po. Keni ble këto, na? Krejt e kena ble. Pas 2015 e kena marru. 44 orë i kena ble qitu, edhe kena marrë ushqi do. Bravo ju ko. Edhe shka kena bon krejt vet. Jena hi përmes kësaj organizate, ka dështu organizata, krejt vet e kena marrë. Edhe çka më keq se u kon në emën të emin, edhe krejt dokumentet janë në polici, dy herë më kokën vetë në Prishtinë, në Malisheve, kur s'm kanë thirrë as më dorë në gjyq. Jo, a? Kur? Edhe të porë krejt të investu këtu. Dy herë kom apliku në, në, në qeveri asenor me këshyrë. Ja, zvi. Edhe Që- jo veç këto, po edhe në ato tjera. Dush me pas naj daj dikon në qeveri. Ja. Te për me ardhe, burra, naj mixha, naj vlla, naj. Kur halo, atë që atë që kanë po folin qeverisë edhe shtetit tonë. Çto subvencione që ne kanë dhënë. Po. Edhe këtu na kanë nisë mi morë vën. Gjinja kishte pas morë herët, na kanë nisë mi morë vën. Se kur hojrin sen, si ja kena bo, si ja kena bo krejt me shpinë. Bravo ju ko. Krejt. Po, ani, bile e gëzoni, Po. po. E keni halal. Po, ja, për halal stotna. Që ato, bile stute, kur të bje me fjet, që po thojnë, Po. dath, që ropat i hek. Katër vllaznin gurbet, katër këtu, a? Katër këtu. E Unë këta- me unë këtu me që ton, edhe një kena në FSK. Edhe një punon këtu ka pak se na kena pas edhe firmë ndërtimit kena punu. Ha mi kena jena marrë me bujqësi edhe me firmë ndërtimi, fasada kena bon. Të vëllezër. Tet vllezërit. A, e lat mo, a? Po e kom thonë, e kanë dolën jashtë, me ta veç vetën. E kanë. Me punëtor në probleme punu. Ja, Nuk ishe po, punu me qa vllazni, nuk ishe punu me punu punëtor. Ja, i pas ka të mira. Po gjatë mos mi tram. Le të minë që zë. Hajde që afromi, afromi. Hajde afrov që të Hajde, t'ja qesmi edhe delet pak. hajde dilma nalt. Qëria delet Hamzës. Këto për qef pi mana, Veç për qef. e kanë. Hajde, hajde se i këthena Hamza. Hajde, dejtim të bikat na ja, ja afron kë. Edhe që të livadhin këtu e ki blej, a? A pja vlen më morë me këtë punë, Haxhi? Që një dy vjet e kënina, ja vlen më mirë me tu se u hyp çmimi si i mishit, si i qumshtit. Se Apo priton, ata don kështu? Vallahi mos më madi është. Se bëj, drejtë se kisha bo këtë punë hiç. Po ma mirë me punu me qitu se me punu në do firma. Op, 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 u turr me njëra. Ndërtime me kësane. Sa vjet i ke bo, Haxhi? Unë i kom bo 35 vjet i bëj në 10 orë. 10 orë, je martu po? Po i martu unë. Ki fmi? I kam dy djem e dy çika. T'i rujt zoti, inshallah. Inshallah, Inshallah, t'hajrit. Inshallah, inshallah për tonë. Qëta i ki kejt bika, a? Jo, këtu janë krejt lopë qumësht. A kejt lopë qumështit. Këto a pi mon për qumësht, a për, mi, për mish? Jo, unë i moj për qumësht, unë pe qëtyne i e zgjallë. Veç me qumësht? Veç me qumësht. A pe çon kështu me naj qumështora, a vin e blejnë myshteria kështu? Unë e çoj n'pri, në pi grumbulluse qëtu në, në Mleqan, edhe vjen e merr ai pej Sharri i Prizrenit. Po. A pja vlen? Ja vlen, Sa po ja shkon vlen litra? më mirë. 45 cent, a? E kena pas 45, një 2 cent i kem TVSH i pagujmë, Okej. 43 e kap. E naj grant, naj subvencion për qumësht apo i japin? Ekstra klasa shkon 7 cent. Ekstra klasa. Klasa A po po- mrrin hiç me pas ekstra Po, klasë? po bre shot vers. Elhamdulillah prej Zotit penzojmë. Shyqyr. Masi pja boni më unë, Edhe bile. sot, tash sot në varet prej sasisë qumështit sa ki. A po mrrin hiç? Op, op, op. Po, mirë. Ja na vrasin këto Ja, mos më ja, ja, ja. njohin. Ka pak e mrrim, ka herë del, ka herë zel, tash kena A po mrrin 100 litra në ditë? Po. Kur ai me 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 7 copa gati i mrrojnë që tu. Me Po. me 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 5-6 copa. Po tash te këtu këtu Po, dhe ta- që aty tash pari, te dej ka 100, funi 150. gushtit, dej ka funi gushtit, këtu shtuhen tana. A, tani një një 6 7. Tani ka tomël. Tani janë edhe viçat ata. Po, E pin viçat- gjysën ata. Viça dëj moj, dëj i heki, se tash ti me rrit edhe viça edhe me mojt tomël me shit është problem. Qa është? Problem. Ja, do Edhe, të me- edhe vet. Ja do të me mojt viçin, ja do të me shit tomël. Një onën. Një onën do të me bë. Kejti kum po qështu, ja po mirën me mish, ja me tomël, me dyjat, Një- Me dyjat është problem ja dol. problem. Unë Ha- nuk kam qaq shumë lep, i kam 11 copa, Sa dush? po elhamdulillah mirë pa shkon me tu. Po dhe, Milion me heket si lon, i shimin pja vëbën i vet, a? shimin ja bojna vet, kësaj dhe tash ti, unë jam veti 4 i 5, mas shumë ti 5 nuk mujnë me dalë në këtë katunin. Që mirën me Si këtë kanë punë, a? lep. S'kan shumë si Niko i shi- Niko i shi i ko- E Niko qëto, i shi qëto shaj kanë vesh qëto, këto të Këtu i kanë- regjistrume i që kanë- janë, i Janë të regjistrume tanat, me QTU. a? Me letra, me sene, ti ki që me më konë pasaporta, rregull. me krejt i kanë si kum apliku edhe në, për subvencione për sene. Hajde i lojmë rahat këto. Për subvencione, veç i kisha bo apel Ministrit Bujqësisë me pos përkrahje më shumë për tu, me rrit eh, subvencionimin e tyne se krejt eh, fermerë shka merren me bujqësi kënena sene, krejt merren veç sherri i subvencioneve. Po thua, për ndryshe si shinë Nëse, nëse nesër vendos Ministri i Bujqësisë minol subvencionet, ju 50, po edhe 70% krejt subvencion, krejt eh, kanë minot ju këtë Po thu s'ja vlen pas subvencione. Nuk ja vle. Edhe subvenci- Çka po merrni subvencione jo? Subvencione i morëm ka 400 e- i morëm ka 474 euro i morëm në për hektar të, të grurit, edhe i morëm 329 euro i morëm për hektar të misrit. Krejt të grune janë tina, krejt kanë vjet. krejt. Nëse E në- për për lopa merrni diçka për Për- kokë për për kokë lopës i morëm ka 90 euro në vit. në vit. Tash ti aja në është një mbështjerë atje ka karot. Për ato nëse nuk kushtua si herë, për ato shkojnë veç 50 euro në kryt. Derisa çtohet, a? Derisa çtohet. Ani mirë ku ka. Mirë, no, po Inshallah i Mon- rritin edhe pak, që Jo. mu shtrëngu edhe ma shumë, Mu edhe shtrëngu mu po, rrit edhe numri edhe... Vetë si kesh të e cek edhe një më herët Po, se patjetër. nëse në, me pas përkrohej ma shumë për ta, është edhe ma mirë se që aty subvencione që janë bo çmime që tash në Kosovë, problemu m'ja dalë. 8 hektare gjysë i kam të mjellë të grër. Tash ti për ata 8 hektare e gjysë grën, për mi 1400 euro i ku marrë veç ple, Veç ple. ple për m'ja shke pa orave. Qa është? Tani ku është për Mr. Pike, këtu herbicidet që shkojnë, pak jetë me tu. Vallai pak veç kush të merret shumë, kqyr, Me numër të madh. u- sa duhen le të merret, sa ma madhe sipërfaqja, Qa çash është ma shumë edhe shpenzime harxhimet ki. janë, qa është po. Ma shumë ple, ma shumë pesticide, ma, Ma shumë shkojnë. Po, inshallah, Po shkojnë të përmisu sanet se Po që tash po çmimet- m'doket që po. Po m'doket Inshallah, që to, qef kem. sa, sa pisho edhe Që unë edhe qas- unë s'po- blektor unë- që po mirën, po thonë që jo, o tu ja vlejt Po, pak ma shumë se unë- ma herët. Unë s'po ankuhna. Qashtu. Nuk po ankuhna, po mund me konë edhe ma mirë këtë. Inshallah, veç. Nëse shkojnë çmimet të u rrit, ushqimet, shkojnë të u rrit nafti, shkojnë të u rrit eh, plehi kimeke, sane, do të më rrit edhe sanet për bujqësi shka shkojnë. Qashtu. Hajde vazhdojmë. A i prune veti? Ja, ka dalë mi zonë nove. Hajde, hajde se i zojmë nuve. Ja i pas ka të mira lopta, Ja, i ka të mira. shnetshme. I rri gati i rri. Si flutëra. Marakle. Kafsha e mirë. E mirë, ka fshati. Qëre, në katën, me merë në katën e mes mi pas, bile një, dy copa le, po është katastrofa mes mi pas. Bile tamlin për veti. Se na peri hanë danë, në pesë muaj man, para lufte, mas lufte këna pas eh, dele edhe lep. Qëtu e ki pulën, a? Qëtu unë e pulë këllëq, Këllëq ku ka, a? Sa edhe sa i kanë met? kjo ro që dy ditë. Që dy ditë, Që a? dy ditë, Sa, sa voja latë? ja kom lënë 17 copa. Hajde bile një 15 një qelë. Vetë sa to kësmet mi shil. Me hongër. A, po. Që e qelnik në zbardh. Si sa dëni, nuk po problem. Hajde, ku i ki që ata zëjt? I kam zajt edhe daj kam rana këtë në shtollë. Te Do, të rritën edhe pak se do të më hjek. po do ishe mi boni që në copë aty? Ka dalë dole tash sot mundë me sot rritet numri dhe shkojnë në plus. Qa, edhe vllaznime direkt. Vllaznia Vot. tani vini blejnë këtë. Vini Ja, blejnë. hojnë, na. I hojnë, i hojnë për festat Bajramit e për Janë një 55 copë mujnë me kon. Dritën javë Baskelona, a? Po që ke dritë, kjo, kjo i nxajnë, I nxen edhe hale tri javë, në shtumën e bojnë tri javë. që një ku ka më i madh që Kjo është zëgi shutës, A i shotës kjo, a? po A i ngucëq? ju, vetë si këta rritën më shpejt. A, a cofin a një? Pej 60 cupa, një 4 cupa mu kanë dëmtu, të janë adaptu këtu se edhe pak u konë kuha shumë e fteft. Po, Edhe tani, mo pe ja thjeshit asnjë. shyqyr, elhamdulillah. Faleminderit. Haxhi ky baba, a? Kjo është babgjyshi Babgjyshi. Babgjyshi juv, Ahmet Gashi. Ahmet Gashi. Lagji s'ja keni lënë këtë emër, a? Që saj lagjës sharru këtu e këni në pu. A që tu jeni veç ju edhe migja, a? Jena të vllazën edhe mingja. Hajde i këshyrëm shtëpia, të pas një bo lagjën si në Zvicër, po të Po, kallzoj. po më lëhëm ka pak, Ju jem. s'pas një arsye me shku në Gjermani. Ju, po elhamdulillah, mirë na ka jecë puna. Shyqyr. Tash të jena këtu të, të investu ka pak vllaznia, të Hajde me më kallzu cilla me kon. E jotja cilla? Kjo është shtëpia e mingjës, E migjës. e vllavit Bobës. Kjo është e Bobës, Bobën elhamdulillah kim gjallë hala. E rujt Zoti, deri në Amin, moment faleminderit. fundit inshallah me Është- shnet. Është me vllat vogël, tani shkon pi vllavit vogël. E vjetra çajo, a? Ajo kon shtëpia e bashkallokit. Për shka u metash ajo? Ato më këna lënë veç ashtu. ja. Vy naj sen. Po. Naj deka, naj diçka. Sh- Elham i shoha. Naj darsëm, po, a naj. Shka shka do që që Oda- oda zoti Bobës. tash ti nuk kena. Oda, a, edhe në odë kena me Oda. ikë, smet. A është mirë oda? Ma merë si mirë, no. Po mirë. o. Oda ato tash ti ma ma përdorë ma pak. Ma rrallë. Ma Kjo? rrallë, Mustafer, kjo Ja, është e vllavi- vllavit para fundit, e të shtatit. Aja shkoi e 6, 5, 4, 6. Që kjo pesë e jotja, a? Jo që kjo është e treta, që atë shkon në katra jam. E katërta e jotja. Unë jam sin midis, Ti ka sin këtu, midis, e, a? ca ka më herët e Pas te kanë firma. lanë që ashtu. Ma probleme shite pas këte. Jo, është sa ora. Si shojsëm? Nuk i dihet jetës. Ja, ja. Ja, po këm qef me kesh ka pak se kjo ven s'lëshohet. Këta punëtorët, a? Po, këta kene punëtur janë. Kusta të rashtu, është rashtu mirë. Dë kucka, dë porë që të nga ishin. Vallaj, bravo ju koft. Si në marigon. Jem tu punu, halo, a di se na se kompletu krejt, po mirë. Me rëndësi mirë për shkon, a jeni lodhë që shjeni? Kejt vetë i ndresh këto, a? Kusat e ndresh këto. A i keni ndreq para gurbetit, a mas gurbetit? Shpijat e kena maru para gurbetit. Kejt para gurbetit, po, a? Edhe mu ly mrena, dhe dritare, dhe dyre, tani kur ndolë, këta jashtë tani... Tani u, u zbukuru pak ma mirë, po, po me rëndësi si shpi e marume u konë me Kosovë. Me Kosovë. Se kena punu në ndërtim, të vllazën janë tonë kena punu. Mingja me neve. Mingja me neve, unë e mingja e kena prin, të na kanë jekë. Ti do ma qenë, a? Dhe dikon. Me mingjen bashkë. Ani, bravo i kovë. Se ko, Taherja ka emrin, po na mingj tonë. Tahere ka, a? Po, Si bab gjyshi jam e Edhe, edhe kojshia thirrin mingj, krejt kojshia se bebë të krejt që ke mingj e thirrin. A i ri, o dy vjetë ma më shumë sonë. Gjenerat. Po. Ani, ma flaki. Fëmi sot dush. Po. Vallaj, bravo ju koft. Jemi në unë që me Kosovë, po bëll, elhamdulillah, bëll këna bo. Mirë. Kemi gurbet, a? Na jemi po të këtu, po krejt i kem fëmin atje djem, tonë kam djolën atje, vllavi i dytë ka atje, krejt. Isha po punon, ma a ke qitë gjalin gurbet? Po. Rreti. Se më rrihet. Lej një dhe dele që ato lej për qeve dhe këti shkon një merë ka na i vo që shtu tek tuk. Vallaj, perfekt e ka pas një bo. Inshallah veç i gëzoni, ja shifni hajrin, e keni momente të mira e të lumtura. Faleminderit, si inshallah tonë, këse unë lutna për krejt. Kam Krejt qef mi shqiptar. pas krejt mirë. Jo veç unë, po krejt. Këto këtë tokë e keni pas, a e keni ble? Ja, kena, këto kena pas gjithë. Atje të shtolla, ku këtë me kena ble. Kja është shtëpia e vllavit të dytë, kjo është shtëpia jam. Bravo ju kova. Që shtu i kanë shtu sa mirë si të Malishevës. Malishevë. Se jotja që kjo, a? Ja, Haxhi, kjo e vllavit Qa është atje unë, e? Qa e jotja? Ani, ja pas një drejt qëto për verë perfekt, ja pas një bo. Mirë. Vetë i kena në rejs. Që aty, Edhe mi maru, kena maru vetë, edhe mi ly, kena ly i, vetë. i keni maru vetë. I kena maru vetë, i kena ly Me vetë, rena, krejt, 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 po. Qysh janë, spicillës ja keni? Kena nis prej para fundit atje, kena kry, dhe kena të që keshtu. Po? Të ne kena maru të fundit, vllav Vllav vogël, vogël. të ne kena maru të temën, që ja kom shtu pak. Pa, po, ja, po, do të pak ani ma moderne. Edhe ma si do ma qenë, ta kam bo halal, ta si jem prej. Ja, ja, këta kanë desh vllaznia. Kam desh, vllaznia. Nigja vllaznia. Tash, kena hite vllavi ma, na erdh edhe plaki, përshëndetje. Përshëndetje. A, a me të thonë plak, a mos me të thonë plak? Po, që është dush thuj? A? Pleshnia po vjen. Po thua, Po, sa valla. i ke bo? 68 për, për 69 të shku. 68 për 69. Po, Ja, i riku ke. po, po. I babgjyshi jam thojke, unë jam i vje, i boni 94 vjet thojke, nuk jam i vje, nuk jam plak, jam i vjetër. I vjetër, Thojke se po. pleq jam do të rrodh, do të shtram. Po, po, qashtu. E na jena të vjetër thojke. Edhe ti plak me thonë se bëjka, po ma i ri se gjam po dokësh. Po, po, mirë. Ma i mirë. fort. Po, po. Apo të ngojnë hiq? Mirë, mirë versat vers. Mirë. Ma, ma fort e ngojnë veten, punofshin se mu. Po thua, Po se për vete kanë. për vete e kanë. Po, Shpia ti pas një boren, po, po, mirë. Mirë ka dashur Zoti. dej freki një kon bashka, Në 2023 me 18 gusht i kum qitë në për shpia vllaun edhe djemt. Jena do me 18 gusht, me do, jena do me 25. Po, qashtu, 19. E ma si i keni maru kejt henët tani, a? Po. S'kini hi me ren ka një ka një. Ja, ja, krejt, janë kotë kryne. Ta prap. Ai veç mu ishë me nej halo bashk, po nisën qeremitet mu dryshk, shpijat hazëre, për sa i kum Sa, qitë në për sa shpia. vetë jeni kon? Jemi, unë i kam të djem, vllau non, i kum qitë tonë në për shpia. A ke problem i do djem? Ju, A? ju, kur, kur i kanë senet, nuk kam problem. E mes mi po senet, ka gja problema. Po thua? Po, vallaj. Po ishin zot. Po, po, mirë, mirë. Se baba s'bën mi livdu shumë. Jo, vallaj, unë jam i kënaqur me ta, se kur që kum thonë as punoni, as mos punoni. Vetë kanë dashtë, kanë punu, e i kena pru senet e këtu. Vallaj, bravo i koftën e, ja mora lakmi, se mu kon kallabllake me punu troq kështu, është pak problem ditë sodit. Po, Cilin e do mas forti? tonë i du njajtë, vllaun mas tepremi. Vllaun mas tepri. Mas tepri, Po vllaun vllaun. e kitë barkit. Po, Po pi djemve me njanin që kanë muhabeti ma shumë, leshi, njanit ngon ma leshi e shumë. kam vlla, po është i mirë. Ato se ne mund me kurgja. Po thua, Jo, vallaj. me një, me një djalë të keshët ma shumë, njani të shëtit ma shumë, Po, njani thirr ma shumë. Tonë më thirrin. A më ja, kejt njëjtë si janë, a janë njëjtë që ta pesa? Vallahi, unë e tash, tonë, si që janë Kejt njëjtë, po- dhomin, amo. Po, a ka dikush, s'ka njeri që se ka i, Që? një problem. Me, a një me diçka. këto, me këto ngrehet koma. Po. Nuk ngrehet me këto, as me këto. Jo, veç me Se këto. cili ka venin e Po, vet. jo, qashtu është, qashtu është. Jo, i më shumë se di që mos kam mirë, nuk ka zë. Ah, dhe, Jo, vallahi, jo, edhe para kamere dhe mas kamere, njëjtë i kom tonë. Vallaj ka pedanku ka. Ja, se, qashtu po, ke kësmet e halla më shkoj, e aja ma ka ngritë tensionin që ke fjala. A të shkoj holla? a? Po, Holla po të lejke jetim. jetim. Badjava i kite gjem. Që ato e ke pas. Po, po, qashtu është, qashtu është, do me bo. Këta i kanë hollat e veta. Po, po. Katër djem gurbet. Po. A po mërzitesh ishtë bësë Po i vallaj, pra unë e marrë pe, pe Gjermanie. A ke, me këto e kona? Po me këto bashkë keme... A je rata? Po. Ashtu. Hamz, me Rugovën, a? A, gjithë. Pikajt me Rugovën, në këtë, në këtë trevë si na mësu me po fort me Me Rugovën. njërë, a dikur son me Rugovën? Kur se kom, se kom ndrrune. Kur se ke ndrua. A mo mirë që edhe u që kënë me një anë, Rugovën me një anë. Tonë e kanë meritën Se e vet. cili e ka venin e vet. Tonë. Do të më kërkur edhe para ushtrisë, edhe para Adem Jasharit, po edhe para Rugovës. Që atë fotografin me nonën e pasit. Mirë që e nona, a? Po, no. Po. Në gjenet, inshallah. Faleminderit. Inshallah, zatet mi atje kejt Inshallah, bashkë truq. inshallah, faleminderit. Kejt shqiptarët. Tonë. Pa si Ibrahim na të falemderojmë shumë, që është na pi prit mi kavet, se e dhezëm nga një. Po, dhe dhe zëm që tash Edhe, më. ja, ja, sa ta nalëm, edhe tani dhezëm pim kafe. Jo, që, që. Urna. Faleminderit shumë. A, Gjermanit ku ka, a? Po, Gjermanit. Nuk i na orë bashkë me tonë.